Për herë të parë në histori, niveli i lumit Vjosa arriti këtë fundjavë në 8 metra, me 10 familje janë detyruar të evakuohen, ndërsa 30 hektar tokë janë në ujë. Situatë problematike për gjatë 48 orëve të fundit është raportuar edhe në Gjirokastër, sikurse edhe në Korçë. Ne do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejta me kolegët tanë për të na pasqyruar situatën mëngjesin e kësaj të hënë. Kemi Jerola Zjajn, Rigel Smalilen dhe Artin Halilin që do të na sjellin një panoramë të situatës, fillimisht në Vlorë. Jerola, ka një qetësim të situatës pas pushimit, le të themi, orët e fundit edhe të rreshjeve? Denisat, përshëndes. Në fakt, duket se në Novosel është rikthyer normaliteti. Niveli i lumit Vjosa ka filluar të bjerë që është prej orës 4:30 të mëngjesit të sotëm. Aktualisht ne jemi në kuotat e 6.30 metër, çka do të thotë që është brenda parametrave normale. Ashtu sikurse keni mundësi të shihni edhe nga pamjet filmike, në këtë anë të lumit Vjosës është le të themi punuar vazhdimisht për plotësimin me gur dhe për forcimin e agjinaturës në mënyrë të tillë që të paktën vërshimi i Vjosës gjatë ditës së djeshme të ishte më i ngadalë dhe më pak i furishëm nga sa më prezantohej situata, të paktën gjatë orëve të mesditës edhe pasdites. Duket sikur të paktën tani më prurjet janë reduktuar ndjeshëm dhe shkarkimi në det është mundësuar, duke le të themi sjell më afër normalitetit situatën në Novosel. Megjithatë, nuk kemi ende bilance paraprake rreth sa familje janë përmbytur, sa banesa kanë qenë në ujë, apo sa është në të vërtetë saktësisht territori i hektarëve të tokës i cili është prekur nga shpërtimi i ujrave të lumit Vjosa pikërisht në Novosel. Megjithatë, pritet që shtabi i emergjencave të nisi sot nga puna sa i përket asaj që konsiderohet procesi i post përmbytjeve, që është ai i vlerësimit të dëmeve. Zhvendosemi nga Vlora në Gjirokastër, atje ku rreshjet orët e fundit janë reduktuar. Megjithatë, Rigel, sa kemi një tërheqje të ujit nga tokat? Për fat të mirë, përmirësimi i kushteve atmosferike, kushteve të rreshjeve, ka sjellë një tërheqje të menjëhershme, le të themi, të prurjeve të lumenjve Drino dhe Vjosa, dhe përjedhoi edhe një tërheqje të ujit nga tokat e përmbytura. Falë një ndërhyrje në kohë, le të themi, rekord nga strukturat e ARSH-s, por edhe të Bashkisë Gjirokastër, është bërë mundur në mbrëmjen e djeshme edhe rilidhja e zonës Zhulatit me qendrën urbane, pasi kemi patur një bllokim të rrugës në këtë pjesë, ndërkohë që problematike mbetet vetëm ura e Podgoranit në rrethin e Përmetit, i cili është, le të themi, larg zgjidhjes ky problem. Megjithatë, aktualisht situata është mjaft e qetë në qarkun e Gjirokastrës. Rreshtet e të Borës që kanë mbuluar zonat e Zagories nuk kanë krijuar probleme as në qarkullim, por as në furnizim me energji elektrike apo ujë të pishëm, ndërkohë që problematike mbetet vetëm, siç e theksova, zona e Podgoranit në Përmet, por edhe zona e Luftinjës, e cila vuan mungesën e energjisë elektrike. Për sa i përket situatës, pjesa tjetër është mjaft e qetë. Uji ka filluar të tërhiqet edhe nga tokat bujqësore dhe tashmë është koha për të bërë një bilanc, le të themi, të asaj çka është shkaktuar nga këto përmbytje në Gjirokastër. Mirë, nga Gjirokastra zhvendosemi në Korçë, atje ku na pret Artin Halili. Ndërkohë, Artin, mirë, zhvendosem në Korçë, e kam Artin Halilin. Nëse nuk e kam, zhvendosem edhe njerë në Gjirokastër. Rigel, s'ka familje që vuajnë nga kjo situatë paktën e 48 orëve të fundit, apo gjithçka, le të themi, është mbajtur nën kontroll? Problematika është shfaqur vetëm në zonën e fshatit Derviçan, në Dropullin e poshtëm, ku një pjesë e banesave kanë qenë, le të themi, në një zonë mjaft ujëmbajtëse, kanë krijuar probleme, por që nuk ka patur nevojë për evakuim, përveç një familje në Këlcyr, e cila është evakuuar dhe sot është duke u punuar për të, le të themi, për të rikthyer banesën e tyre në kushte të banueshme, në mënyrë që dhe kjo familje të kthehet në shtëpi. Nuk ka pasur probleme të tjera për sa i përket banorëve apo dëmtime të gjysë së gjallë, le të themi, në zonat e përmbytura. Gjirokastra, duke qenë një qytet, le të themi, malor, ka pasur një problematik me përrejnët e tij, por dhe kjo ka ngelur në kuadrin thjesht të rrezikut, pa patur nevojë për ndërhyrje evakuimi apo për ndërhyrje të emergjencave civile në mënyrë që të largohen familjet nga banesat e tyre. Mirë, faleminderit Rigel, zhvendosem në Korçë, e kam Artin Halilin në këto momente. Mirë, do të rilidhemi pas pak me Artin Halilin, atje ku ka patur rreshje të Borë dhe moti keq ka lënë pa energji elektrike. Në fakt disa zona, duke bërë që një pjesë e fshatrave të qarkut të Korçës të mbeten të izoluar edhe për